Në zemër të Likovës, aty ku takohen dia dhe guximi, lindi ideja për një garë shkencore. Zonja e Zotrin, ju prezantojmë garën Beteja Legjendare e Shkencave. Kjo garë është për shkollat fillore për klasat e nënta dhe ajo do të zhvillohet në disa lëndë të caktuara. Në epokën digitale, duam që në disa lëndë gara të zhvillohet përmes pajisjes që nxënësit e përdorin thuajse gjatë tërë kohës, pra me telefonat të mençur. Kjo garë do të mundësohet në mënyrë digitale përmes aplikacionit English for Life. Në këtë video, do të bëjmë sqarimin se si do të bëhet gara përmes këtij aplikacioni. Fillimisht, nxënësit duhet të kenë të shkarkuar aplikacionin English for Life nga App Store ose Play Store. Do t'ju dërgohen emrat e përdoruesve dhe fjalkalimet përkatëse. Të gjithë nxënësit që marrin pjesë në garë do të duhet të kenë me vete njërën nga këto pajisje digjitale, si për shembull, telefon të mençur, tablet, iPad ose laptop. Rrjeti i internetit ofrohet nga qendra e testimit, pra shkolla e mesme komunale Ismet Jashari. Vlerësimi bëhet në mënyrë automatike nga vetë programi, përmes teknologjisë së fundit, Moodle dhe inteligjencës artificiale, duke theksuar se vlerësimi i tillë është më objektiv i mundshëm për kohën e sotme. Në garë mund të fitohen maksimalisht 100 pikë ose nota 5. Fitues do të jetë fillimisht ai nxënës i cili ka maksimumin e pikëve ose notën më të madhe. Në rast të rezultatit me pikë dhe nota baraz, atëherë vlerësohet parametri kohë apo shpejtësia e kryerjes së testit. Pra kush e ka dorëzuar testin më parë, ai nxënës do të jetë fitues. Në rast të problemeve teknike, si për shembull lidhja me internetin, probleme me telefonin e tjerë, atëherë ju informojmë paraprakisht se gjatë kohës që nxënësi ka problem teknik, programi ndalon së numëruar i kohën. Pra, e minuson atë kohë që nxënësi e kalon me probleme të mundshme teknike, me të cilat nuk besojmë që do të ndodhi, me që kemi testuar aplikacionin, rrjetin dhe problemet eventuale, si edhe menaxhimin me to me mbi 10 herë në hapësirat e shkollës tonë. Në rast të daljes nga aplikacioni me qëllim kopimi, atëherë testi anulohet në mënyrë automatike. Le të fitoj më i miri. Ju mirëpresim. Me respekt, Komuna e Likovës dhe Shkolla e Mesme Komunale Ismet Jashari.